ka për shembull rrugë në Prishtinë që gjithë menojnë për shkak që janë drejt, njerëz që kanë përparësi, është aty ku ka qenë kinemaja Rimin Ne te Qafa. Është një rrugë që edhe me shej është rregulluar që kjo kthimin të majt ka përparësi, që aty nëse keni ndaj kert kesh, ndaj për shembull që është ju prish o koni vrom, veç hini që aty ata që shkojnë drejt, gjithë qysh kanë me shku drejt edhe s'kanë me frenu, edhe kur jam shojnë ata të një sigurimi jam drejt këtë kjerën. Drejt kjerën. Po, se gjithë ajo rruga që vjen prej Arbëris, ajo nuk ka përparësi. Këtë kjo rruga që kthehet në të majtë me shku ka policia, te Qafa aty, ajo ka përparësi. Edhe ato bileshaja nuk shihet mirë, është diqysh si pak mas gjetheve, po ato shaja kur kush si këshyr, kush e drejt ka përparësi, nëse keni bashkë kerin e presht kasht non djathë kështu, hini kështu, edhe jam shumë dikush edhe në pagur. Dëvetmin rast që jo me arsye tu, po moj me kuptu zemrimin edhe atë mlefin që mbushën njerës në ato momente, është kur këmpësort e kalojnë rrugën njo në vend kalimin e dur, jo të zebrat, edhe që në një formës e tjetërën, sa rezikojnë vetën, nuk e mendojnë sa rezikojnë edhe jetën e personit tjetër. Se jeta një personit tjetër që është tu vozit, varët komplet prej pakujdesis që ati personi. Kështu që, unë e gjithmonë këm qafë me bo kështu si thirje, veç dja në mëngjes, e kom vrejt kështu këtë dukuri, halo ma tepër, adini dhe ja filova dhe me i numru, prej rrugës kër e kemi bo në mëngjes për martu në emision, mu i me thonë, të të veta janë konë sigurët edhe mandi i dy gjyfisht të isha hajta është pra me dhe të të veta, të të persona dhe janë shumë ofër, e kalojnë rrugën shumë ofër zebrave. Mirë, por nuk kalojnë zebra, po e kalojnë rrugën shumë aposhtë. Edhe plus mëngjes që është pak ma erët. Edhe në pas dite, është erët, nuk ka dritë, po edhe gjatë ditës, nuk mund është asë njëherë me ditë, asë njëherë me gjykut, është jo krejtë vozitin në brenda suazave normali, ose brenda shpejtësisë limitume. Tashmë nësë është 20, me shku në 50, prapë dënosh, se e ke kalu normalin. Kështë që pse me rezikua dhe jetën e tjetërit, po dhe jetën të ndë, për nështë asë 5 minuta ko.